Ja ku jemi rikthyer në studio, do të flasim për muzikë, për muzikë të mirë, sepse sot nis në Tiranë Tirana International Albanian Brass Festival, që do të thotë festivali I veglave të tungjit dhe ne I themi mirëmëngjes Ilir Kodhimës, drejtori artistik I festivalit Davni Krasniqi që vjen nga Prishtina. Mirëmëngjes dhe mirëserdhët. Mirëmëngjes. Faleminderit që e pranuat pjesën, po si lind ideja për një festival të tillë gjithë? Po kjo ishte një nevojë, edhe një faktikisht ka ardhur si pasojë një vakumi disa vjeçar në Shqipëri. Dhe të gjitha shtetet e kanë një festival të tillë që përfaqëson veten dhe mundohen të thithin sa më shumë nga artistët e huaj. Ideja ishte që pse mos ta bënim edhe ne këtë që të ishim barabartë me shtetet e tjera. Po ka Shqipëria traditë tungji? Themi të vërtetën, para viteve 90 ka pasur një traditë mjaft të fortë edhe të shëndetshme. Pas viteve 90 ka qenë gjithmonë ulje. Nuk e kemi ruajtur. Nuk është se kemi ruajtur, po ke parasysh kanë ardhur ndryshime që ne duhet I përshtatemi dhe kohës. Smartphone, iPad, fëmijët më mirë pëlqejnë të luajnë iPad se sa të studiojnë një tromb për shembull. Duhet dish dhe si t'ja servires ndoshta. Ne prandaj e kemi sjell këtë festival që Po në Kosovë si është tradita? Kam përshtypjen që në Kosovë është pak më shumë e zhvilluar ndoshta edhe për shkak të ndikimit të Jugosllavisë. Jo, në fakt për dallim nga Shqipëria që ka një traditë më të madhe, Kosova ka një traditë më të vogël sa I përket instrumenteve të tungjit. Për shkak se ne çfarë orientohemi me para luftës dhe pas luftës, do të thonë para luftës nuk kanë ekzistuar fare këto. Në fakt ka ekzistuar kur ka pasur orkestrën atëherë RTP-ja, televizioni I Prishtinës, po gjithë kanë qenë të huj, do të thonë polak e tjerë kështu dhe serb ka pas. Dërsa, do të thonë, nuk ka pas. Kështu që këto 10 vitet e fundit, më thonë që janë gjeneratat e para të tungjit që kanë lindur në Kosovë, dhe deri tash në fakt edhe kemi pas probleme, kemi është dashur të importojmë nga jashtë, do të thonë, si në orkestrën e filharmonisë ashtu edhe në për orkestra të tjera, mirë po tash është kompletuar dhe do të thonë ka filluar tradita aty në zonë tek ne kështu. Mhm. Sa pjesëmarrje kanë në këtë festival? Pjesëmarrja është mjaft e gjerë. Ne kemi artist mjaft të veçantë nga filharmonia e Sydney-t, nga Australia e Largët. Kemi një kompozitor nga Sydney, që trompisti luan kompozimet e Alan Holly nga Australia. Kemi një artist nga Serbia, I cili ka ardhur dhe do luaj pjesë shqiptare, edhe ne do luajmë pjesë serbe. Kemi Prishtina Brass që do të hap festivalin sot në orën 8 në Teatrin e Operës dhe Baletit. Kemi edhe një big band jazzi, I cili do luaj në amfiteatrin. Kjo është Prishtina Brass apo jo? Po. Po ta vësh re, ju të paktën në këtë rast tentoni me pjesë tradicionale popullore shqiptare apo qytetare dhe temi me lulebor si në këtë rast apo në natë zaman të asaj furie. Por po të shohësh fqinjit tan për shembull, serbët e kanë më të zhvilluar anën e dasmave, muzikës së dasmave për shkak të orkestrave të rëmbe. Në fakt ata e kanë, domethënë edhe në etnon e tyre përdorin domethënë tungjin për përgjithësi, këtë nuk e kemi ne. Si thënë, ne kemi si për shembull klarinetin atje dhe përdorin domethënë në për dasma kështu, ata e përdorin instrumentet të tungjit. Ose në rajonet caktuar që kanë surlet, ata vend surlet, domethënë me tupan e kanë këto instrumente të tungjit. Ata kanë edhe komercializuar pak, ndoshta me Kusturicën, me Bregovicin, është bërë ndoshta edhe më shumë marketing për këtë lloj muzike nga ana tyre? Po. Ne nuk e kemi. Ne nuk e kemi. Ne domethënë edhe kur luajmë muzikë shqip, domethënë muzikë shqiptare, e luajmë domethënë jemi shumë të kujdesshëm për zgjedhjet se gjithmonë ekziston mundësia e tingëllimit, domethënë sikur po. Po. Ne do të luajmë të tillë muzikë për shembull në jo në festival jo, Bregovic nuk kemi, po kemi domethënë më klasike. Është për të theksuar sepse se vetëm Beogradi ka 20 shkolla muzike, që janë shkollat mesme muzike. Tirana ka vetëm një. Kështu që kjo kam ndoshta mund të Por të kuptuar edhe diferencën. Megjithatë, çfarë emri është të tjerë do të ketë? Kjo është dasmë çfarë? Kjo nuk e di, është një fest familjare, çfarë? Është një festival në vitin 2012, po atmosfera është e tillë sepse orkestra ka hyrë në mes të publikut. Po, shumë bukur. Interesant. Megjithatë, për t'ju kthyer
muzikës shqiptare, kemi në një lloj traditë në tunç, po të mendojmë para 90-të vite, 60-të, 70-të, pa atë një lloj tentative. Kujtoj për shembull Gaspar Çuçin atë. Kemi pas një ka pas një prurje mjaft masë mirë, mjafton të theksojmë që për një instrument në Universitetin e Arteve ka pasur 15 konkurrent. Tani nuk kam 15, mund të ketë 1, 2, 3. Më e shumë ta. Ne mundohemi shumë të ngrem këtë tradit, edhe besoj që doja arrim, edhe të thithim një publik, edhe të thithim edhe studentën të rinë që të... Ka interes, apo ka mungon interesi për shkak se nuk ka ndoshta edhe vende punës? Që ato bëj, dikush me një bas tube për shumë? Jo, është diçka tjetër që një prind mendon kur e çon fëmijën në shkollë, mendon që unë do i paguaj shkollën, po duhet blej edhe instrumentin. Edhe kjo është dhana financiare, do më thonë, dikush që nuk ka anën financiare, nuk e vazhdojnë. Nuk është e kotë që, do më thonë, të flasin të vërtetën. Një instrument bën 3.000 euro, një vit i parë në master është 1.400.000. A i do lbe dhe instrumentin është e pamundur për familjet. Kjo, pa instrumentin nuk mund studio ne, i dotë. Ne urojmë dhe shpresojmë... Dhe pasaj është dhe mundësia punësime më pasë, pa që ngellet si... Ne urojmë dhe shpresojmë që vitën të vazhdim të ketë një vëmendje pak më të madhe për shkollat e mesme të muzikës, pasi të themi të vërtetë janë lëmë pak pas dore. Edhe të blien disa instrumenta, të cilën metodat të reja të studimit, pasi kemi ngellur me metodat e vjeta. Po në Kosovë si është, ka interes? Ka interes. Ju thashë, dhe më thonë, kemi vetëm rrëth 10 vite tradit në këto instrumente, mirë po për gjithdo vit është rritë numri të interesurve, dhe tash ka, mendoj, mjaft student dhe të interesuar për të studiuar, dhe më thonë, këto vegla. Si janë përzjedhur pjesët që do t'jenë pjesët e festivalit? Pjesët janë, ne këtë festival duham të bëjmë sa më liberal, edhe sa më të... Keni lënë dorë të lirë. Sa më të thjesht edhe për artistët. Nuk është... Ne është për të theksuar një grupi veçantë. Hapjen do e bëjë Prishtina Brass dhe grupi i dytë do jetë Albanian National Brass. Ky grup është i përbërë nga artist shqiptar dhe artist kosovar. Pasi ne jemi më shumë se... Komptare e të dyjave. Komptare e të dyjave. Ne edhe me Prishtina Brass, me qunat e grupit, jemi mjaft miqë, ndoshtë edhe miqë si në familje, më shumë se shokë. Dhe ky grup do të performoj për herë të parë në teatrin e operas sot. Është një ogur i madh për të festuar. Sa do të zgjasë festivali? 5 ditë, nga data 17 maj deri në datën 21 maj. Pastaj në fund festivalit do të ketë çmime apo jo? Jo, do ketë masterklase gjatë festivalit nga artistët tanë të ftuar. Do ketë dhe një ekspozitë mjaft interesante që do të mbahet në teatrin e operas nga ora 11 deri në orën 1 çdo paradite. Është një ekspozitë me instrumenta tradicional shqiptar dhe ne kemi bërë faktikisht një lidhje dhe një evolim midis instrumentave, kush kanë qenë për shembull të parët e instrumentave të tunxhit, bririn. Është shumë interesante kjo. Edhe në mënyrë për të ruajtur dhe traditën, pavarësisht. Absolutisht. Ti je njohës i mirë i këtyre veglave, i kësaj muzike, i kësaj fushë, po për shembull, po të marr unë një shembull, zigzag orkestra. Hyn tek to që e kultivojnë këtë lloj muzike, qoftë dhe moderne dhe i bën mirë këtyre lloj instrumentave? Patjetër që i bën mirë, ne i përshëndesim çunat se janë mjaft profesionistë. Patjetër që i bën mirë, ajo është një mënyrë që si ti afrohesh akoma më shumë njerëz tek instrumentet e tunxhit, për mendimin tim, dhe është mjaft e bukur. Ne ju falenderojmë të dyve, mos harroni duke filluar nga sot në Teatrin Kombëtar të Operës dhe Baletit dhe më pas në Tring, sepse është partner mediatik Paketa Tring. Është edicion i parë. I urojmë suksese të dy djemve që janë këtu, po edhe gjithë atyre që do vinë edhe nga Australia e Largët.